Lidhja Demokratike Dega në Ferizaj ka akuzuar komunën e Ferizajt për keq përdorim të projektit për asfaltimin e rrugicave në Mirosh. I pari LDK-s në Ferizaj, Visar Azemi, ka thënë se komuna ka paguar për asfaltimin e rrugicave në Mirosh, por që në fakt ende ato rrugë janë të pa asfaltuara. Kontrata prej komunës e kontraktorit është nënshkruar në vitin 2021, ndërsa çmimi sipas situacionit të parë ka qenë mbi 40.000 euro. Me 31 maj të vitit 2021, komuna Ferizajet ka nënshkruar një kontratë për projektin 2 vjeçar të asfaltimit rrugëve në këtë fshat, e cila ka vlerën plot 80.000 euro. Në tetor të 2021 është frymos faktura në vlerë prej 48.000 euro si kërkesë për pagesë e situacionit dytë përkohshëm. Ndërsa me 6 prill të 2022-s është nënshkruar edhe urdhër pagesa për të ekzekutuar ky transaksion. Pra, nga ky projekt ku përfshihet asfaltimi i 8 rrugëve dhe disa rrugicave, si dhe kanalizimi atmosferik e ndërtimi i murit mbrojtës, si LDK kem hasur në gjithë dokumentacionin që paraqet dy parregullsi goxha të mëdha. Në këtë projekt, siç e thash, e cila ka kushtuar mbi 80.000 euro, është përfshirë dhe asfaltimi i rrugëve te varrezat e Hashanëve, kjo rrugë e cila ndodhet prapa meje, si dhe i tri rrugicave te Raqt. Për këto rrugë paratë janë paguar, por asfalti nuk është askund. Kryetari i fshatit Mirosh ka thënë se nuk ka qenë dieni se kjo rrugë nuk po shtrohet, ani se janë dhënë mjetet financiare. Ne si kryetari i fshatit po tregoj drejtën, tash në këto ditë ku po shtrohen disa rrugica, ne jemi të interesuar edhe këtë rrugë me shtru, po unë nuk e pas në ditë që kjo ekziston e asfaltumbe, si pas opozitës që po flitet. Nëse është ashtu, atëherë nuk ka ndodhë mirë për neve, se kjo është me keqardhje, po e them, që organët përgjegjëse që kanë deklaruar që është asfaltuar me rruga, do dikush të përgjigjet, paraqyçet për këto punë. Drejtori i infrastrukturës ka demantuar të gjitha akuzat që ka bërë LDK sot. Sipas Meriton Hajdinit, projekti ka pësuar ndryshime me vetë kërkesën e banorve, të cilët kanë kërkuar të ndryshojnë rrugët për asfaltim. Në zëvendësim të këtyre dy rrugëve, janë asfaltuar 47 rrugica të tjera. Me kërkesën e banorëve të fshatit Mirosh, është bën ndryshim i projektit ku zaventimi metra atyre rrugëve bën 47 rrugica të tjera, po në fshatin Mirosh të gjitha janë të ingjizuara me gjeodet, të motora dhe të dokumentuara në të gjitha pjesët ku është punuar në bazë të atij projekti. Nuk ka asnjë keqpërdorim. Të gjitha dokumentet mundemi me afru, e ftoj gjithkohon të dalë edhe në teren të motën të gjitha rrugët që janë punuar me këtë projekt. Ajo që kanë pasë, që kanë thonë ata, nuk qëndron dhe nuk është e vërtetë. Nuk e di kujna mundit mi shërby propaganda apo çka do të çta çuj këto që e kanë bërë ata. Ku mendoj që edhe thënia gjëra të pavërteta duhet të ketë një përgjegjësi, sikur që puna jonë që e ka një përgjegjësi. Unë jam me përgjegjësi të plotë them që të gjitha mjetet, të gjitha metrat të këtij projekti janë të realizuara në fshatin Mirosh. Me kërkesë të banorëve ka pas kapsuar ndryshime projekti ku rruga e Varrezave ka qenë me mirëmbajtje e punuar me zhavorë për atë arsye. Metrat e asfaltit janë shëndruar në rrugë tjera, ku janë 47 rrugica të punuara, të gjitha të dokumentuara dhe të motora me gjeodet. LDK ka deklaruar se nëse nuk do të ndërmerret ndonjë hap për këtë çështje, do të ngritin kallëzim penal.